Kryeministri Edi Ramaj është përgjigjur kërkesës së kryedemokratit Lulzim Basha në Euronews Albania për të bërë më shumë testime për COVID-19. Sipas kryeministrit, strategjia e ndjekur deri më tani është e përcaktuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, e nëse ata do të kërkonin të bëheshin 2000 teste në ditë, aq do të kryeshin. Sipas Ramës, testet nuk janë çështje e qeverisë dhe aq më pak e Partisë Demokratike. Sot Partia e Ndrecës kishte dalë dhe thoshte që ne pas kemi gënyur, unë pas kemi gënyur që kemi 2000 teste, kjo është kulmi. Sepse jemi një fazë, unë e kuptoj stresin, unë e kuptoj mikarkesën, unë e kuptoj padurimin, por jemi një fazë kur ka një mungesë madhe vëmëndje edhe për të lexuar gjëra që thua. Unë kam thënë, shprehimisht, testet janë çështje e Komitetit Teknik të Ekspertëve. Nuk janë çështje e politikës, nuk janë çështje e qeverisë. E lëreme pastaj çështje e Partisë Demokratike. 77-42, nuk mund t'jenë. Kur, asë në të botë dhe asë në tjetërë, nuk mund marrë mendjen e Partisë Demokratike për teste. Kur? Dhe, çka unë kam thënë, ka qënë që kjo është strategji e përcaktuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, ne mbështesim Komitetin Teknik. Nëse Komiteti Teknik i Ekspertëve do thoshte na duhen 2000 teste në ditë, ne do kishim 2000 teste në ditë. Patjetër. E kam thënë dhe më parë dhe përsërisë. 3000, 3000, 5000, 5000. Në këtë luftë ne nuk kemi hyrë çorrazi dhe unë nuk kam hyrë me dali ku dali, jam përgatitur për gjithçka. Në çdo moment që do duhet diçka, Shqipërisë dhe shqiptarëve nuk do t'i mungoj, edhe sikur t'jetë prapa diellit sot që flasim.